Komuniteti i personave me aftësi të kufizuara sa vjen e rritet në kryeqytetin shqiptar. Flutura Koçi është njëra nga afro 100.000 personat me aftësi të kufizuar të Shqipërisë që jeton me mungesa dhe sakrifica të mëdha. Ajo pësoj një aksident në vitin 2000 e cili e shëndroj në tetraplegjike, ku djalin e kishte vetëm 7 vjeç, por asnjëherë nuk e humbi kurajon. Bashkia sigur i ka rregulluar ca trotuare, kështu ë, nuk është keq. Po i ka rregulluar, po ka bërë prap një antikap. 5 mm, 10 mm prap ajo duhet të jetë shesh me rrugën e Makedës. Edhe ajo është pak, po prap përmisim ka. Ka rregullim. Flutura shpejt u bë një veprimtare e njohur e fondacionit personave me aftësitë kufizuara dhe ndihmon persona të tjerë në vështirësi. Tani Flutura është nisur bashkë me djalin të marrë pjesë në një konferencë për punësimin e personave me aftësitë kufizuara, ku po marrin pjesë shumë diplomatë dhe përfaqësues të bizneseve. Konferenca për sfidat e punësimit u organizua nga Fondacioni Personave me Aftësitë Kufizuara dhe Agjencia Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar USAID me qëllimin që të rritet ndjeshmëria dhe kujdesi i qarqeve të biznesit ndaj kësaj shtresë në nevojë që ka talente të rralla profesionale, por që nënvlerësohet dhe lihet më njëan nga shoqëria. That is the right of people with disabilities to work on an equal basis with other members of society in an environment that is open and inclusive is a fundamental human right. Është e drejta e personave me aftësi të kufizuara që të punojnë në kushte të barabarta për krah me anëtarët e tjerë të shoqërisë në një klim të hapur dhe gjithëpërfshirëse. Kjo është një drejtë themelore e njeriu, tha ambasadori amerikan Arvizu në konferencë. Për një viti, USAID po ndihmon personat me aftësitë kufizuara të gjejnë punë dhe po trajnon kompanitë që të përshtatin vendet e punës në dobi të këtyre personave që punësojnë, tha ambasadori amerikan Alexander Arvizu, duke theksuar se punishtja e karrocave me mbështetjen e USAID-it ka prodhuar dhe ka shpërndar mbi 1500 karrige me rrota për këta persona në nevojë. Është vetëm fillimi i një rrugëtimi të gjatë ku të gjithë ne duhet jemi aktorë aktiv për të bërë të mundur që sa më shumë persona me aftësi kufizuara të jenë pjesë e tregut të punës. Pas konferencës, Flutura u kthye në shtëpinë e saj të vogël dhe të pahipotekuar në shtratin e rrethuar me shumë pako ilaçesh. Me telefonin e saj të banesës, ajo zhvillon qindra biseda me biznesmen të vegjël dhe të mëdhenj, duke u lutur atyre që të punësojnë persona me aftësi të kufizuar. Po unë nëpërmjet telefonit të shtëpisë kam ndihmuar të gjithë paratetarpregjikët ku janë në gjithë Shqipërinë, duke i dhënë informacion për fondacionin Adrif, për që ka avukati, që ka punoj social, që ka një punishte për të marrë karroca dhe mbështetje në mënyrë humanitare ashtu sikur se ma kanë dhënë dhe mua punojse sociale në vitin 2000. Me shtimin e banorëve në Tiranë janë shtuar edhe këta persona me aftësi të kufizuar për të qenë më afër spitaleve të specializuara, ku edhe mundësia për të jetuar dhe punuar është më e madhe. Kemi një status që përfaqëson 22 nene që në çdo ndërmarrje dhe dikaster, një nga 25 persona duhet të jetë një person me aftësi të kufizuar, e cila kjo nisëm në fillim nuk ishte bërë prezent, por në vitet në vijim është bërë e mundur dhe një person në një biznes ose në një fabrik ose në një ndërmarrje është bërë e mundur punësimi këtyre personave. Pjesa më e madhe e paraplegjikëve dhe tetraplegjikëve të Shqipërisë janë në moshë të re dhe me aftësi të kufizuara për punë. Jo pak biznese i punësojnë ata si sekretar, recepcionist, përkthyes, megjithatë nevojat e këtij grupimi janë ende shumë të mëdha. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.